الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وما توفيقي والاعتماد إلا على الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Falëndrimet I takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. Vetëm Allahun e falëndrojmë dhe vetëm prej Allahut ndihmë dhe falje kërkojmë. Përshëndetje të përzemërta mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam çojmë, mbi atë, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të ndershëm dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe e pasojnë rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. I nderuar i xhamat, për sot kemi përzgjedhur një hadith të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Të ndalemi te kjo fjalë e artë, te ky Kur'an I pashtershëm I cili buron dhe gurgullon dhe do të gurgullon deri në ditën e Kiametit. Kështu që për sot desha që të rikujtohemi bashkarisht me këtë fjalë të artë të Muhammedit alaihi salatu wassalam, ku një shok I vet e transmetoi këtë hadith me emrin Uqbatu ibn Amir, e kishte emrin kështu pra, thotë se kam dëgju Muhammedin sallallahu alaihi wasallam duke thonë: Men kana lahu thalathu banatin wa sabara alaihin wa kasahun min juddatihi kunna lahu hijaban min an-nar. Kush I ka, kush posedon 3 vajza të veca dhe ato vajza I edukon dhe I shpenzon nga pasuria e vet, ky person do të ketë perde nga zjarmi I xhehenemit. Në tjetër transmetim kush I ka 2 vajza dhe ato I edukon mirë, ky njeri do të ketë perde nga zjarmi I xhehenemit. Çka na lën me kuptu ky hadith I Muhammedit sallallahu alaihi wasallam? Nga kjo shohim se çfarë rëndësie kjo fe I ka dhënën gjinisë femrore, apo çfarë pozite ka femra në Islam. Edhe çfarë nderi ka ai person I cili edukon vajzat e veta ashtu që don Allahu dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam, sepse e kemi thënë edhe më herët se baza e shoqërisë është tek femra. Kur don me e ngrit një shoqëri, e ngrit me femër. Kur don me e shkatërru një shoqëri, e shkatërron me femër. Kështu kanë bë armiqtë e kësaj feje, kur kanë dashur me arrit qëllimin ndaj shkatrimit të muslimanëve, është që ata kanë deportuar përmes gjinisë femërore. Jo rastisht Muhamedi alayhi salatu wasallam tha: largojuni tha sprovave të grave, sepse dështimi dhe devijimi I popujve të mëhershëm ka qenë tek gratë. Tek gratë. Pra, Allahu Azza wa Jall dashti që femra me të vërtet ta ketë këtë pozitë, edhe këtë margaritar, cilët ne e kemi më shumë se margaritar, e kemi në shtëpitë tona, pra ne duhet ta ruajmë dhe të çmojmë dhe duhet që ne të dimë se si ta menaxhojmë këtë çështje. Përndryshe na shkatërrohet familja e jonë vëllezër.
Në asnjë mënyrë nuk pranojmë ne, sikur që pretendon dikush se Islami kinse e ka izolu femrën, e ka lënë vetë femrën, e ka lënë te shtëpia, e ka lënë te ajo. La wallah. Përkundrazi, Islami çdo herë e ka dhënë urdhën e prerë që ajo të jetë e arsimuar, që ajo të jetë emancipuar, që ajo të jetë një burresh, që ajo të jetë një edukatore e shoqërisë. Ama jo çish po pretendon dikushi që femra ende pa hi në kohën e vetë të pjekurisë, ajo të lakuricohet, ajo të zhvishet dhe ajo të gjuhet rrugëve edhe të tjera ta shfrytëzojnë pasurinë tënde. Jo, pra mos u bën ti një shërbis i sajna, vetëm me shërbi ata ekonomikisht, me i ble dhe me financu të atë tjetër kushi me ta shfrytzu ti e femnën, apo bijen, apo motrën, apo gruën tënde. Jo i dhoruar, jo. Allahu Azza wa Jall e bani që gruaja të jetë një princezë dhe princezës mos të ketë rastin çdo kushi dhe çdo i ligi t'i afrohet, ta nënçmon, ta ofendon apo ta shfrytëzon. Sepse ajo thash është një çështje shumë e shtrenjtë. Kur femra e hupi vlerën e saj, shoqëria ra prej pozitës së vet. Pra ata, një filozof gjerman thot, për me ditë vlerën e një shoqëries, ne këshimi se femrat e ato çfarë pozite ka. I nderuar xhamat, atë lehtë e ngriti Allahu Azza wa Jall femrën. Sa kur ishte voglushe e vogël, baba e donte çikën më shumë se djalin. Sa që fëmijët xhelozojnë kanjëherë. Pse baba pe do çikën më shumë? Allahu kështu e ka bën. Kur u rrit pak më shumë, ajo bën motër, sa vllau i vet për motrën bante të çmos, vetëm të harun fytyrën dhe moralin e sajna. Pas një kohë se ajo femër u martua, kur po martohet ajo burri i saj është gjendje me bot çdo sen për gruën e vet. Pse? Duhet t'i harroni interesin burri gruas. Pas një kohë së shkurtër, çajo femër po bëhet non, kurse çdo kushi për nonën e vet jep më të madhen dhe më të çmueshën. Saqë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam u pyet një nga një shok i vet, tha: "O i dërguar i Zotit, ku na tha i kam më së shumti borx?" Tha: "Nonës." Po pas nonës? Tha: "Nonës." Po pas nonës? Tha: "Nonës." Pas nonës tha: "Babës." Mos xhelozot ti pse fëmia do nonën më shumë. Kreno, sepse ti pas ke investuar te ajo grua, që ajo grua të edukon fëmijët e tu më mirë, edhe ato të ngrenë ka nona e vet. Pra nonës, mirë, çaja non, hala po vazhdon respekti i sajna, që fëmia për nonën po bën çmos. Asaj vetëm po vjen ty gjanu rrethi, atje vllazit e vet, burri, fëmijët, edhe kur po plakët, fëmijët po e dojnë gjyshen shumë. Allahu Akbar. Pra kjo është femra në Islam, o vëllezër. O vëllezër dashur, këtë pasuritë madhe që ne ka dhënë i madhi Allah, mos ta kesh përdorbi se të tjerët po kanë qef që ne kur të i çojmë në shkollë, në çantat e tyne të kenë më shumë shminka se sa të kenë libra, në aveshën e tyne më shumë të i kenë rrobat e grisura se sa të veshme, në trupin e saj më shumë të jetë i lakuricuar se i mbuluar, tjerët çështu dojnë, ndërsa Islami thotë: "Po, edukoje femnën, po, arsimoje femnën, po, ngritë femnën, mirë po, jo, mjalon dorë çdo të lirit, sepse gjërat e shtrenjta nuk u lien në dorë njerëzve të lirë." Kështu që vëllezër, kjo është femra në Islam. Dhe kurse se nuk po pranojshmi që këtë çmim të madh të alam duarve të lira. Më kujtohet një rast në Kosovë, kjo më ka ndodhur. Njëherë erdhën dy shoqe, edhe rastësisht i pyeta: "Çfarë profesioni keni?" Të dijat me krenari më thanë: "Police." "Çka?" Tha: "Police." Çu, police. Thash: "Pse më i gjaç keni marrë profesion të gabuar?" "Pse?" Me njorim kështu. "Pse?" Thash: "Po femra është e butë, është e ndihshme, është e shtrenjtë. Ti thash në mëngjes hala pa i qelë sytë, bash mirë, paka shumë i lanë sytë, edhe çka ban?" Thash: "Femra është e butë, e qetë, e urtë." Thash: "Sabah bismillah kur të vesh është i vesh pantollat. Çdo pantolla ka me veti rrypin." Thash: "Çaj rrypi ju?" Thash: "Është i rënd, i vrasht, i gjon, edhe non e shtrëngon mirë."
edhe rrypjet tash janë, vallahi tekstualisht i kam thonë, tani fillon tash rrypjet tash më janë vesh, tash edhe më janë rendit. Numër 1 altien, numër 2 lidhset e dorës apo lisicat, numër 3 pendrekun, numër 4 sprejin, numër 5 kuj diçka. Këtë gjona shka nuk ja duhet. Ti e but e qetë, ti dush të shkojsh të fëmija jotë, këta për gdhelës dhe t'ja përgatitësh ushqimin. Tani në fund tash i vesh atë setrën e madhe, edhe në fund krejt i vesh qizmët e randa, i shtrëngon mirë me ato lidhësat e veta, edhe del rrugë do të kishe punë me njerëz ka bojnë, njerëz kriminel, njerëz të cilët janë problematik. Femna thash nuk ka ashtu. Thash një, e dyta, haj thash pi u mledhe, keve po ju të boj me një vend tash ju e policëve të Kosovës. Wallahi tekstualisht i kam thënë. Këtë policët e Kosovës është mledhur në me një sallë. Unë thash po hi vetë tash kur gjos më baj. Vetë thash pe ma 1000. Edhe pja u qoj ka kom, thash çka bani? Njën akcej tha vallahi tha mend blan, thash qeta sa i një trimresha. Si u ka kriju bra thash ju Allah u belt janë kuk, edhe me lisica edhe me atë edhe me këtë. Allah ju ka kriju për diçka tjetër. O muslimane. Hoqta me vend të e kje. Pra, o vëllezër të dashur, Allahu e pas ka krijuat edukatorën tonë shumë të madhe dhe të çmueshme. Mos ta nënlërsojmë ju lutem. Mos ta nënkuricojmë ju lutem. Aq më shumë se tash po vinë netët e maturës, aq më shumë po na vinë tash netët e ekskurzioneve, aq më shumë po na vinë netët e dasmave. Le të kemi pak kontroll, sepse femra është tip i ndihshëm, tip që s'e ne kontrollon pak ashtu, s'e ne kontrollon mirë veten, edhe mundet që ajo të del pak, po ti ai përgjithësi për ta edhe me i thonën stop çështu ndryshe nuk shkon, çështu më shku edhe pik, sepse nëse ne e lëm shumë tepër të lirë, ajo mundet të na del pe dorës dhe mundet të na devijon. Lusmi të madhin Allah me emrat e tij të bukura dhe cilësitë e tij të larta, që i madhi Zot, ato bija, motra dhe nana tona, Allahu të i kthen në rrugë të drejtë. Le të bëhen disa borëresha që në javën e kaluar, kur e bërëm ekskurzionin në Drenicë, i ndala gjithë vëllezërit e mi aty, mu të vori i nënës Zahide, edhe ju thash, kjo është nana e jonë, e cila rriti burra, me plot kuptimin e fjalës rriti burra, edhe ne sot edhe këtu gëzojmë lirin e sidomos vëllezërit tonë në Kosovë që për skejt gjakut të tyne. Pra nana rriti burra, a thu që të trejet e tona çfarë burra do të rritin. Pra kujdes vëllezër se ditët po kalojnë, nesër kam frikë që historia do të na mallkon. Allahu dhash bereqet, Allahu na edukoft në Islam ashtu siç duhet, Allahu na i rujt rit edhe trejet e tona, gjithve i madhi Zot na i dhash mendin e mirë. Wa yaqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.